Në zërin e pa dishpenzimeve e kanë për medikamente. E vërtet. Pastaj çfarë humbet për ushim dhe po supozojmë që këta të moshuar kanë shtëpinë e tyre, nuk po futim qerat. Se kur llogarisin varfërinë, duhet të marrim z për z. Ata ta supozojmë që e kanë një streh mbi kokë. Supozojmë që nuk kanë shpenzime të energjisë maksimale sepse kryesisht moshuarit kursejnë jashtë masë shumë. Edhe faturat e ujit ndoshta nuk i kanë shumë të larta për faktin që një pjesë e taksave ju janë hequr nga pushteti lokal. Le të themi që po kushtet. Diçka e vogël. Po marrim aspektin pozitiv që po mbështeten, ëh, po e konsiderojmë. Dhe sërish bëjmë pjesë tek ato shtresa që jetojnë me më pak se 5 dollar në ditë. Dhe ky numër është rritur shumë. Pra, varfëria absolute është rritur. Dhe fakti që s'po dalin të dhënat për varfërinë absolute, kjo duhet të jetë një këmbë alarmi shumë e madhe. Jo vetëm për ekspertët e ekonomisë. Po janë grekët në subjektivitetin e tyre, ndoshta duke qenë se është marrë dhe kjo. Mendojnë që janë më të varfër se sa shqiptarët? Shiko, varfëria një formula të ndryshme për llogaritjeje. Varfëria subjektive është ajo çfarë unë perceptoj se jam i varfër. Sepse unë për shkakun mund të ndodhte, po flas unë për më shumë personal, por nuk jam në rastin për të. Pra mund të shkoja 4 herë në muaj për të ngrënë jashtë me familjen? Po. Nuk po shkoj 4 herë, po shkoj 1 herë. Dhe them, më ka rënë të ardhmë ndjehem e varfër se nuk po shkoj 4 herë, duhet shkoja 5 herë. Po. Pra në këtë rast, nëse grekët janë bërë më të varfër sepse nuk po dalin çdo fundjavë, është perceptimi i tyre. Po a ju mungon grekëve ushimin tavoli? Kjo pastaj mbetet për të diskutuar. Kjo mbetet për diskutuar, pra është varfëria tjetër që duhet të diskutuar. Në këtë raport nuk më rezulton që janë më të varfër grekët. Nuk të rezulton. Edhe pale sa ishte 751 euro në korrigjat monde. Gjithsesi me ajsa unë njoh, me gjithsesi te zoti Guri mund të ndihmoj. Në Shqipëri është minimale 400 lekë të vjetra. Kur të bëhet 400? Kur të bëhet? Nëse respektohet. Sepse Shqipëria ka edhe variantin që ti e merr në bankë dhe pastaj e tresh nga banka dhe e kthen tek financa. Mirë, mirë, ka dhe nga këto raste. Edhe në Greqi besojmë që ka nga këto raste, se s'na e merrim mendje që Greqia është më... Po, informaliteti në ekonomi në Shqipëri është problem shumë i madh, sepse ne nuk dalim dot në të dhëna. Se jo të gjithë ata që marrin 400.000 lekë, marrin vërtet 400.000 lekë. Në rastin që kthejnë... Po, që kthejnë një pjesë të vlerës. Por, edhe nga ata që paguen dy fishi 400.000 lekë të vjetrit, edhe deklarojnë 400.000. Nuk i deklarojnë, vërtet. Kështu që ekonomia informale... Po, ku bëhet 900 euro, thuaj, paga mesatare? Kjo çështja e 900 euros është për të qeshur. Pse? Po sepse, po të shohim kursat e këmbimit të euros, mund të ndodhë si shpo në ndodhë me jenin. Më falni se unë që e njof jenin dhe më dhim se të zhvlerësimi jenin. Qark. Mund të ndodhë që ti ke 5.000 jenë në gjep, dhe 5.000 jenë në gjep para një viti ishin 5.000 lek të reja, pra 50.000, sot ti ke 25.000 lek se të gjysëm për gjysëm. Tani, nëse bie euro në këto nivele, dhe ti ke 45.000 lek të reja në xhep, por për shkak të kursit të këmbimit shkon 900 euro, po sigurisht që shkon 900 euro. Si e qartë, e qartë. Një parashikim i frikshëm kjo. Jo, un po them që është parashikim, po them që është për të qeshur sepse ne nuk kemi një stabilitet në kursin e këmbimit. Okej, tani jemi në periudhë stabil, po kush e kishte menduar para një viti që do të këmbente euron me 105 lek sot? Po, ose me 100 siç u bë gjatë verës. Po do rikthehet prapë se do na vinë prapë turistët e mëdhenj. Po flasim për 105 tani. Është vërtet.